30 kurriku shënohen si dita botërore kundër trafikimit të qenjë njerëzore. Kjo di shërben për të rritur ndërgjegjësimin mbi rrezikun e trafikimit të qenjë njerëzore, si dhe promovimin dhe mbrojtjen e drejtave të tyre. Në kuadër të kësaj dite, Bashkia e Shkodrës në bashkëpunim me institucionet publike dhe organizatat partnere kanë organizuar një aktivitet ndërgjegjësues me qëllim sensibilizimin e fenomenit të trafikimit. Ky aktivitet i bashkohet fushatës ndërgjegjësuese mos dorë para dhuro kujdes. Sot jemi pranë pikës kufitare të Muriçanit dhe Bashkia Shkodër në kuadër të ditës botërore të luftës kundër trafikut të qenieve njerëzore, bashkë me organizatën Terdezon, organizoi një aktivitet promocional dhe ndërgjegjësues për sa i përket rrezikut të trafikimit të qenieve njerëzore. Sot të rinjtë të qendrës rinore Atelier do shpërndajnë fletpalosje dhe do ndërgjegjësojnë qytetarët lidhur me fenomenin e trafikimit. Simbol i kësaj dite është zemra blu, ku zemra personifikon trishtimin e viktimave dhe zemra ftoft personifikon persona që i shfrytëzojnë dhe i shesin individ të cilët janë viktima trafikimi. Aktiviteti i kësaj dite i bashkohet fushatës ndërgjegjësuese mos dhuro para, dhuro kujdes, që Bashkia Shkodër ka disa muaj që po promovon dhe po e zhvillon në qytetin e Shkodrës. Fuqizimi i fëmijëve me anë të kujdesit nëpër qendra dhe institucione ndikon drejt për drejt dhe në konsolidimin dhe integrimin efektiv të familjeve të tyre në shoqëri.